Do të thot, aktualisht i ke 45. Po, gjithsej. Edhe 20 me grant. Si kemi apliku, po, kanë vend aty. Po, deri në 70 copa e ka kapacitetin shtalla mbrandë. Edhe shtalla e pam aty emblemin e Ministrisë Bujqësisë. Po. Në ndërtimin e shtallës, apo ka dhonë edhe diçka tjetër? E, jemi konë me grant 100.000 euro. Po. Po, na kemi investu ma shumë se kemi bo do ndryshime, dhe gjithsej ka kushtu 140.000 euro. 35-65, Po, po. Keni pas mjetet e juve? Po. Vllazit kanë ndihmu, s'ke pas nevojë për kredi? Ja, kur kon vllazit më kanë ndihmu, më kanë përkra. Do të thonë faleminderit. Faleminderit për tyne. Po ja u qeti kafe bile ai. Po, ku të vinë, ku të vinë. Ose marrin vet ata. Po, tana i kanë. Sikur mi pas të vetat. E tokën a ki, a ki hisën tonë, apo ke këtu që merr me Tokën kemi edhe tokë tëndë, diku një 8 hektarë i kem, po marrim me qira diku një 35 hektarë gjithsej i kem me qira. Si i marrim, si miellim gron. Pagun apo ta lojnë ata se ka edhe disa që nuk pe... Valloj pak, pak pagun. Se puna që të në subvencione, po lakmojnë, e nuk... Po vanohen atje. Pa i po vanohen, po vanohen ka pak, po mirë jemi edhe ato, po i bojnë pagesat. Miellim misër për silazh love, gror, e theken, gjitha i miellim, për ushqim bagëtisë. Edhe, mjaftojnë këto sipërfaqe për këtë numër, apo? Për këtë numër si i kemi dhe që tash mjaftojnë. E, rritja tash si vjet diku një 22 hektar i kom si i mielli misër. E kështu në livadha i në shani, sa ke mundësi? Në livadhe shumë pak, shumë pak i ko i qesin, veç që tu si dalin me... Tash vjen edhe ushqimi masa gjelbërt edhe sigurisht që... Po.